Gerti, atëherë të lutem, na e shpjego çfarë ka ndodhur në Suedi. Fillimisht Suedia me planin e saj për të mos u mbyllur, liberalizim e lëvizjes që në fillim me tjerë e tjerë u polemizua, u kundërshtua ashpër nga vendet europiane që morën masa drastike. Sot UBSH-ja thotë është një model. Çfarë ka ndodhur realisht në Suedi? Nuk e shëtanë se në Suedi nuk janë marrë as pak masa, masat janë marrë masat të cilët janë konsultuar më parë, janë konsultuar me personat të cilët hulumtojnë në epidemi të ndryshme, i tillë është edhe epidemiologu i shtetit Anders Tegnell, i cili është edhe personi cili mund të konsiderohet si imazhi kësaj strategjie suedeze, të gjithë në fillim ne pam edhe presionet nga vendet e tjera, qoftë vendet fqinje, por qoftë edhe nga Amerika, ndaj këtyre masave, u quajtë, u konsideruan sigurisht masa si snobizëm, por që të paktën deri tashmë qytetarët suedez kanë mbështetur këtë masa dhe nga sondazhet të cilat bëhen vazhdimisht, sa vjen edhe rritet, mund të themi, besueshmëria e qytetarëve suedez tek masat që janë marrë. Për çfarë masa është flasim, për shembull? Ju thoni janë marrë, nuk është se nuk janë marrë masa fare, masa janë marrë. Cilat janë ato? Atëherë, masa e parë është dihet që virusi shpërndahet në kontakt nga njerëzit. Masa e parë që është marrë që të shmangen kontaktet e njerëzve, takimet e tyre në mënyrë sa më shumë që të jetë mundur. Po si është marrë? Cila është masa që është marrë? Për shembull, që ne këtu në Shqipëri të mos takohemi me njëri tjetrin, ka gjoba, ka urdhër të mos dalim fare nga shtëpia dhe nëse dalim, marrim një gjobë, thyem karantinën. Tani, cila është masa që është marrë atje, se të thua është thjesht që ka një sugjerim që njerëzit mos takohen, dakord, por nuk është se mjafton kjo, apo mjafton kjo në Suedi? Mund të themi tek njerëzit e përgjithshëm mjafton kaq. Nuk është të thënë që dali kryeministri të zihet me gratë rrugës, që ti thotë atyre plakave të rrugës që pse keni dalë ju në rrugë, mjafton që një mesazh i thjeshtë dhe një mesazh mund të themi nuk ka pasur kur farë notat të ashpra në këto mesazhe, janë bërë qytetarëve u bëhet e ditur situata se si është, u bëhen e ditur nga burime të besueshme se cilët janë rreziqet dhe se si mund të shmangin pra këtë lloj prapit të epidemis. Janë etiketuar grupet e riskut, janë të moshuarit, të cilët janë izoluar. Normalisht nuk bëhet me policë kjo punë në Suedi, bëhet thirrje, dhe personat rrinë, ata që janë në grupet e riskut, të cilët janë të moshuarit, janë personat të cilët kanë probleme zemre, probleme me presionin e gjakut, apo edhe që janë në mbipesh. E kuptoj, pra, kur ju thoni masa, i është bërë thirrje popullsis të mos dalë nga shtëpia, mosha e tretë të ketë kujdes, edhe këto janë masat? Këto janë masat. Masat tjera janë, për shembull, në fillim funksionoi shumë mirë kjo lloj, megjithse u desh shumë që të kuptohen nga njerëzit, funksionoi shumë mirë, por që në një moment u pa, mund të themi, ditët e Pashkëve dhe diçka pasaj, u duk sikur vetë banorët u mësuan me këto maso, me këto lloj situate, u duk sikur ishte diçka që ishte shumë e lehtë për ta dhe normalisht pati një ulje të, mund të themi, të vigjilencës së tyre, në higjienën personale të tyre, në lajrin e duarve, në shmangjen e kontakteve me persona të tjerë, dhe kjo solli një shqetësim të madh tek, mund të themi, nga stafi i cili merr ndjek këtë situatë. Dhe u bë thirrje që njerëzit të mund të ktheheshin sërish vëmendjes së tyre dhe vigjilencës së tyre për të shmangur, pasi kështu të gjithë ndihmojnë njëri tjetrin dhe ndihmojnë në kryesisht ato që përfshihen te grupet e rrezikut. Pra një thirrje e parë, masat janë, një thirrje e parë dhe një thirrje e dytë. Nuk janë mbyllur baret, nuk janë mbyllur restorantet, nuk janë mbyllur kinemat, nuk janë mbyllur teatrot, nuk janë mbyllur shkollat. Kinemat e teatrot është qartë që duhet jenë të mbyllura, sepse nuk lejohen mbi 50 veta, po të numrojmë edhe personelin që është atje, nuk mund të bëhen, nuk mund të jenë të hapërë. Bizneset, shkollat 9-vjeçare janë të hapërë, unë punoj mësues në shkollë dhe unë shkoj për ditë në shkollë.
Edhe në fillim edhe ne si të gjithë të tjerët kishim merakun ton. Djali nuk e çova në shkollë, mund të themi 3 javë, 4 javë. Po më pas duke konsultuar edhe me mjekun e familjes dhe duke parë që nuk ka simptoma në këtë moshë, sigurisht jemi të detyruar që arsimi 9 vjeçar është i detyrueshëm dhe ishim të detyruar të dërgonim djalin në shkollë. Djali shkon në shkollë për ditë, e pyet se si shkon, si është, a e ruajnë higjienën, a e ruajnë distancën me njëri tjetrin, sa mundet e ruajnë, e pyet se si është prezenca e nxënësve në klasë. Në moment e janë të gjithë nxënës, në moment mund të mungojë një, dy, por që është diçka normale pasi edhe në vitet e tjera në të njëjtën periudhë ka patur edhe viroze të tjera dhe kaq mungesa ishte e mjaftueshme edhe në shkolla, nënvjeçare, mund të themi nuk është 80% shprezenca, por edhe më shumë dhe 90% mund të shkojë. Janë kthyer shumë nxënës pas festave të Pashkëve. Pasi u pa që u etiketuan kush ishin grupet e riskut. Me të drejtë është ngritur shqetësimi i numrit të madh të personave që kanë ndruar jetë si pasojë e komplikacioneve që shkaktohen si pasojë e kësaj viroze, por aty është një pikë e zezë, mund të themi në këto masa që u morën, pasi nuk u arrit që të izolohej viroza pa hyrë në azilet të moshuarve. Prandaj vjen edhe numri më i madh i viktimave që janë shkaktuar deri tashmë në Suedi. Okej, kjo për shkollën 9-vjeçare me gjimnazin dhe universitetin? Vazhdo mësimi normalisht. Për gjimnazistët e viteve të treta, pak para 2 ditësh në Mosgaboj, është folur që ata që kanë nevojë sepse ju duhen që të marrin notat e mjaftueshme për të vazhduar studimet e larta, ata që kanë nevojë mund të shkojnë në shkollë, por gjithmonë duke u ruajtur distanca dhe mënyra të tilla të cilat mund të evitojnë në një përhapje të virus. Gerti, më the që bizneset nuk janë të mbyllura, baret, restorantet? Atëherë, baret, restorantet, shumë prej barve e restoranteve kanë mbyllur, mund të themi, aktivitetin brenda lokalit, shërbejnë takeaway më shumë, kurse lokalet të tjera shërbejnë edhe brenda ambienteve të tyre. Mund të themi që, siç thash, tek ajo periudha që ishte që njerëzit e morën si diçka krejt normale dhe këtë çështjen e virozës, pati probleme me dhe u denoncuan dhe në media, pasi shumë persona rrinin, mund të rrinin në verandën e lokalit dhe grumbulloheshin shumë persona duke mos marrë asnjë mask që të mund të evitojë pra përhapja e virozës. U bën kontrole në Stockholm, mund të themi që kryesisht pati paralajmërime, nuk pati me policë mbyllje të lokaleve. Në 5 raste ishin skelet, ishin flagrante dhe pas paralajmërimeve, dhe kështu që u detyruan që në 5 raste janë mbyllur 5, mund të themi, birrari në krejt Stockholmin. Nga të cilët, para 2 ditësh, pas në lajme që shumica tyre ishin rihapur pasi kishin marrë masat cilët u ishte kërkuar nga autoritetet përkatës. Me që se edhe gazetar, dua një vëzhgim nëse e ke bërë, në media në vënda, se sa zë vënd koronavirusi në diskutimin e përdiqëm, se ne këtu, thuaj se 99% të diskutimit e kemi mbi koronavirusin. Pasojat, kur do hapemi, që farë ndodhë rreth ti? Atëherë, është bërë një fushat e jashtëzakonshme për informimin e popullsisë. Do të dimë që një pjesë e madhe popullsisë janë të ardhur, cilët kanë pasur edhe probleme në kuptueshmërinë e masave të cilat u kërkoheshin të merrnin. Dhe normal që ka pasur kronika të shumta për të informuar popullsinë, po dhe për të treguar se si të gjithë bashkë mund të bashkëpunojmë njëri tjetrin dhe të gjithë së bashku të mund të bëjnë më të mirën e mundshme për të zbatuar këto masa dhe për të mundur që ta kalojmë këtë situatë vështirë. Gerti Xhaja, faleminderit. Atë që po thoja, ka mund të themi që zë normalisht një pjesën më të madhe të edicionit, por që gjithsesi ka edhe lajme të tjera të cilat mund të jepen në televizion. Mund të themi edhe diçka tjetër për shtuar në fund. Para 2 ditësh u pyet sërisht, mund të themi, epidemiologu i shtetit, pra ai që e mbar të fushat,
se nëse këto masa janë ato që janë më të mirat ose zgjidhja e këtij problemi, edhe vetë ai u shpreh që normalisht që këto janë masat që ne i kemi marrë në konsultim me shkencëtarët përkatës dhe ai vetë i përket, mund të themi, kësaj elite, por që nuk ishte me përulje, u tha që nuk mund të jem unë i sigurt që janë këto më të mirat apo mund të ketë të tjera më të mira, por në këtë aspekt janë parë të gjitha. Të gjitha mund të themi pasojat që mund të ipeshin nga një strategji e cila mund të ishte e ndoshta e momentit e shpejt, por që ndikimet e tyre do të ishin shumë të gjera në mund të themi në psikologjinë e personave, në biznese, edhe në personat të cilët rrezikojnë me vërtetë.